Hipotetik. Thjesht, kush Varet mendon se nga shpëton nis. kë? Varet nga nis. E nisim nga një neutral. Ose jo. Se neutral bëhet më variabël. Nise nga Lore. Është shumë do me thënë Lore. Ose Brikin ose Selinën zgjedh. Qofse nisim nga Briki. Lore zgjedh ose Brikin ose Selinën, duke parë që me këto dyja shkon më shumë. Me sa kam Po parë, themi, Qofse zgjedh se kam Selinën, dëgjuar dhe prej saj. Me këto dyja, mendoj që një nga këto dyja jo, zgjedh. qofse zgjedh Selinën, Selina zgjedh Mirin. Ja, Mendoj që Mirin. Miri zgjedh Stinën. Dua ta shoh, Jo, në momentin që del Mirin kjo mund gjë që unë i surprizoj. kam thënë Selinës, Selina zgjedh Mirin. Miri mund surprizoj zgjedh Ilirin. E hedh kështu. Mendoj Mos që më tregu grë. zgjedh ose Stinën ose Po jo, Armirin. ai ka të drejtë të mendoj që edhe nëse nuk e shpëton Stinën, Stina është mjaftueshëm okay për të shpëtuar një nominimi. Kështu që unë mendoj që ai bën surprizën edhe zgjedh dikë tjetër që të fitoj pikë. Dhe ta rekrutoj. Dhe Jo, ai të ndihet në domosdoshmërisht. borxh kundrejt tij. Jo domosdoshmërisht pikë brenda shtëpisë, edhe pikë jashtë. Prandaj të mendoj Ilirin. Iliri zgjedh Seno. Po. Seno zgjedh Brikin. Ose jo. Se di ai rregullon. Lornën. Po. Po. Seno zgjedh Lornën, Lorna pastaj zgjedh Stinën. Stina zgjedh Armirin. Mund të më zgjedhi mua. Për të treguar që s'ka asnjë gjë. Sepse nëse nuk zgjedh mua, kuptohet gjëja. Në mua është e.